sonte e kemi ata që është për fol gati më shumë ti, ai që gjithmonë mua më ka hungër mushknin. Me ne sonte është Lulzim Jashari. E ftojmë në skenë. Çish e ke rrit babën? Sa? Çish pse? Këtë kohën ke thonë aty që ne na dole që i martun që të pritë fëmijë krin. Sa? Sa s'kemu klikor mo. E pse me bratin është ta kalen më mirë? Shumë pjesë e kallëzu qëto, që të thoi ka një telefon, shumë diplomati e kallëzu qëto. Pani, janë këtë sana që ndodhen, thjesht. A kujton në herë, që atë putin e parë, a kalon fort për shtipja. Ma kujtove ti? A? Ma kujtove, po më ka pasë që të shajën që e kam bollë, më ka pasë shumë me të cevë. Me të cevë? Po, të fshinsës, jam konë shumë i vogël, 13 vjetë. Ta kom dash me më bohe, pas ka bohe. Ja, ja. E hongër. E pas ka bua hongër. Unë kër i kom posë 16, unë e kom desh një qikë, po... Edhe e më ka desh, po tashtë... Co unë e shkru me? Ta, ki posë në herë dy partner një kosishtë. Po. Cilin për kandidatve po gëzohër që nuk kimi pa mo. Pytja fundit ashtë. Bajromit. Po kimi pa në pejzaj vëllull. Me Beratin. Me Beratin? Po. Se i tutësha e kima shumë. Isha qua, isha përshuar. Nashta isha rrej në herë me Bajromin. Me Bajromin? Se me Bajromin diqysh shisë përputhme, diqysh si nuk... Njerën e parë, kur metë pa parë, që të bjenë mandë me thira dhe ditë që ta bëqare. Në unën. Kuj dënë me i kërku falje? Që s'ke mujtë me i kërku, është fitë zënë rastin para kamera me i kërku falje. Bobës Grusë. Grusë tamë. Albina. Cucëll! Në gjyra s'koka nështë, ki qika t'jallë? Cucëlla është për qikën të emë që kam orë një jetë. Ku është? Në Francë. Në Francë se ki pëmatja, po? Që 5 vjetë. Pse? Lullë më s'kojë?